Vallaj, vatë, nuk banë ti me shku mëset për qikë miftarit, heq? E pse nuk përbaj ka me shku në për qikë miftarit, pset? Se atë qikë, unë e kum lyp njerë, unë e kum që mëset i pare asaj. Që ato ku e ke qu t'i zënejrin mëset, nuk banë kur qysh e punu kri. Kështë që ma mje nalë. Po pse mërë munol, që ka munol? Po nuk në la, bob, që ashtu. Po ta një në doshta me gjej dojnë e qikës, e mja që mëset ati një. Po mësi ti s'ka fa e kogje bre mirë, miftari nuk ka deshtë, e pse e qysh, a edhe ma mirë këtë ponë. Edhe këzo të asemi, besa mu më dalim të pare. Po shfar kërhoni të kulla basa, shfar pare shah. Po ka dollit për bashkë. Që për bashkën për qatë ushit, po që ke puna që ti përhajri t'i shka? Miftari ma ka po përhajrë qiken e vetë për gjallë të asemit. Po që ka e të thoa basë? Jo për vlohë, s'kena nevojna për një dorë, së më tash me hargjit të shpinë. Po, s'për me në nërgjimit të vlohë, kina mos një matë modhen dhe matë s'kena pos dorësëm. A, kesh, bekim kesh. Se vlohë, s'ke kesh mo. E marrë në qafat vëllavën e tina. Pak larkë qëtë. Ua mësë u gotë vëllavë me fullë për dorsën për e dita për në bajnë për hajra ju. Hajt hajt se kësë me të ka marrë basi zënel edhe ka me të apru lajmin e mirë të qëtënisë. A në bërë vëllavë isha Allah? Isha Allah vëllavë. Bekim! Bekim vlo! Bekim! Më kjo krizëm? Bekim! Bekim vlo! Bekim! Qeli sytë! Bekim! Kusë të aboni këto vlo? Ah, vlo! Ah, më ragim! Kusë kom të aboni këto vlo? Vlo! Qeli sytë! O, vlo, më së mle, vlo. A harruve që patë në më të apodosh me më të modhën, a? Bekim, o birë! Bekim, o vlo. Bekim! Erdo dhe babo. Bekim. O, Bekim. Bekim, më kollë zemrën. O, birë. O bje që një sytë se baba të kanë zonu se. Bekim baba të ka feju. O bekim si ti orda ka bo për hajnë nusen. Qa bo, kështë... Blerim. Bab, agimi. A, bekim bre bjerë. Unë e bëjsha gati. Për dorës me në tone. E sëd. Do të më bo gati për vërrim.
He mërë bekim. Atë këmë fa më së përzim për të huja, s'merë shë vesh. Atë këmë kalëzu bëllë mirë që unë e këmë lypa të qikë para teje, po s'de shë më ngu. Ta shvejtë në qofë e paqë. Atë mërë, po këmë e të agimi. Ti këtë dhe pesë të bosh ka shkaj. Halaj, bre birë, jem të bomara për ta, pa tuta mos për pa fjallë me bekimin e zemit. Jo, bre bom, nuk është takimi që bëm fjallë me ne kanë. O, birë, kur nuk e dijet? Ju ka tek me qëtë farqiket miftarit, pa nuk e di ko e pase. Po në është të bo borë me nejte, ba si zënele që të e ka po. Po dhe po, di ko ne ka po, sa me në bo të lash neve, nësë me në lara hatë. Qishë një agimin veç fjoli ka? Valo, e mërë e birë, nuk dojtë me qikë të farpush pas dore heqë. Pa ma mirë është më qu e me dalë me këshirë e me shtinë e mësit për agimin. E me gjithë në i nusë e dikon, e nashta nuk merë më me bekimin bre. Valo, e më bobë që të bëllë mirë e ki? O birë, baba gjithë mirë me nënë për juve. Po jësë për nga një babën. Se kur kesh nuk ju vjen. Hajde bragem, se dhe që tash kem laf tonë në të gjithi nusë dikon. Ne imre po, se s'ka në një nusë zonë. Po në nalë, këthe e kryti herë me i brebje. Qa pas ke kështu, se s'ka ke mirë heq? Qa të pas ka bova ki kështu? Po qa ki jo vlo, mu s'ha mu s'na i gësh? Jo bro vlo, po qëfar të mësi. O birë, onë të njëtë ty mirë. Ty diçka të ka bova ki, e s'ka ke mirë heq sëllë? Bobë. Po hajde bret birë falë mas jam tranove, që ka bova ki? Bobë e këmë vëra. Po kone ke vëra birë? Bekimin a zemit, bobë. Po që ka jetu e folë, bira, jetu e ditë? O vëlloj, bobë e këmë vëra. Ti shko në orë me vëllot vetë. Po në ashtë ta birë nuk e ka rëpë plume e vishë të ka do këty. Po që përde e këtja bobë, këtë gjanat e këmë afru, edhe gjujta bobë, e po shë fërtë mirë vërë zdo. E ku ku mërë bishë e na paske ma? Për edhe i këmë kalëzu mërë bobë, që zba me hinë atë për sënë që i mërë shënë veshë. O, zba, po së këtoj asë kur që ma. Po qysh mërë, pse ka që unë jeni një mëcit, dikon, me dalë me vra, pa e fka prejkë moral asë kur që. Po ke morë qofë dritë vetë mërë e birë. Po ka doshë në morë qa qikë që e këmë doshë, bërë bërë. Po ti mërë e birë, në pas kështin në gjakë në shpetazemit. Po që ke bërë kështë të vlo? O, Fatmir, ti mos falheqë, asë zoni mos njëhet. Po atë këmë hlorë i gati e agimit e meseleme po kurqëm. Po ti veç mre anë më shetë përën. Po ti bërë bërë nuk e dija s'ka miki, se poshë. Nga një knepër e tjemë që në të mi thonë. Ka bova ki që ka bova. Po jo për të deres shpisë më së pëdilin njëherë. Deri sa të qaj dikot të azemi, në ashtë amunët me lave i shtaj ditë. Po pëse me nejtë mshetë nga bre bova, të ashtë? Po qysh bre birë pëse me nejtë mshetë? Je dole ke vro njëherë në po pëse me nejtë mshetë? Po i shola mund me në nëzirë nga ditë besë, se rane që nga folë type në është. Pa ta patën faj bre bova, jo me. Pa ti bre birë dhe më kanë dhumë mu, kush ka posë faje kërë shiva. Gënit me që kjo thamë. Rëni që të mrena, e më zgatë bani më ndalë për të dirë shpis asë njone. A mërë të vërshërë thash? Që ka që ti mjë thamë? Thank you.
Qa bo më rësërdhën që ta vlasni halo, i shola si ka bo vakina i sen. Aja Halim. Kje zënel si je. Ja qësh jetë. Valohi kur që jyshme. Aja nisa Halim e ati si kur gjallu të agimi, ja? Me majtë të dhënim. Po jo, marë burë, po qëfar i dhënimi, a qëfar agimi, a qëka i të thonë, po tis pas ke marë vesh, kur që ka bova ki? Po vol e burë që ka bova ki? Po qëka me tha marë zënel, që besa zotët, po vjeranë dhe në qelë gujnë me të kaldu që ka bova ki? Vol e burë që ka bova ki? Agimi jam. Ish dole kish vra bekimin e zemit. A janë të imni vesht mirë? E ka vra djallë në zemit, a? Po, vëllohi, më rëzënel, edhe bashkë hish nuk e di ka jam ka jam maj qëtash. Je bë që paska kohë a zemit ranë. Zime maj madhe, ju paska këthy në në dhimin matë matash a zemit. Pse më rëburë, që farë këzimi paska në pasa ta? Ma herët e që vë gjevapin, që ja ka dhëm iftari qiken për djallë tina. E ta që që paska në dodhën? E, zënel, zënel. Po për që ta ka dollë djalli em, e pas ka vrat djallin e zemit. Amar Halim, s'ka ka mirë me sku e që asun në këtë fërmësit një. O ty be, ka kaldu djalli që aj e ka lypa qik ma heret. Bësë ku full me zemin, e ka pas laf djallit këtë fërpune, e jo ma heret. O kry këtë fërpune, o zënel, e bol keq ka përfundu. Po bo mirë që dëteta. Me shku dita a zemi, e me lyp besë në ditë për mu. Po Brahlim, e së të shakoj për zimë pësit një, nuk është apritu me shku për ty heqë. Po burë, të gjithë qyrë dhëtë me shku të a zemi, edhe me tha po të lyp besë halimi. Kalëzaj, kjo punë bo pa dijen të eme, edhe jam në gjende me ju përgjitë qyrë dhënaj. E mor Halim, unë e pashkaj gjithë qyrë të a zemi. Por nuk besoj që mu i kry punë e sen. Shka pra, e ta na që të më gjevapë mu, qka po thetë? Unë me shku shkaj, e ta qësë gjevapë e më avunë. A në zënel, ditën e mirë, ditën e mirë. E falim njërë për të e shumë. Ajde me të mirë. Bob, ku o bekime? Pra, me lbi. Bob, blerem ku o bekime? Mota, bane furt, lama ja. Bob, qa pëthë blerime? Po e bi, agime e ka vro o bekime. Qysh mëre ka vro? Aj, mëtër, kesh në ara me bekimin, të e bo laf që me vëdarsmen, në nëzimi matë malin, e rrëp këtë dume. Parasimet mi e ka vra. Ah, mërë e vla. E mërë Allah, që pas ke bëhë shtë mërë? O lebra Allah, Allah, hile. Së përdi që jam i bëhë, se me ty ka lajë kam.
Në shtinë mbele me shpi bas të zem, e ta shtu mu së falë këta. A gollë më s'ki, bre vla. Se edhe me dosh me nëzirë gjak, a tha mu më vroj. Ty dhe nuk nusin ty. Po që i ka thumë rështër? Po i peshe bre vla që i ka tutësh, e jam të të fulë që me ta i këtutën. Nuk jetu me nuk heqe i të fulë. A i te se diju në fërtmi e shem të po, e shem të fulë. E mërë vla, edhe pas ke vroj njërin, edhe tash në qitë është në kry. Më le vla, lahi le lem gojlet mija. A i gojlet të po më mua? O, Zem! A, Zem! O, Zem! Zanera mujte. Erda ka dalë. A je nama qëshë? Minje qëshë jetë. Nama, hajte hime. Hajte. Azem, po mbi kesh këtë mërzitonë. Po Halimi më qaj derit e ti. Që Halimi? Halimi po li besë prej te o burë. Po qëfar besë e ty folë o zënë? Unë halo djollin e kam mille, e ti e ty li besë. A zem, Halimi sa nuk ka ditë ti punë. Djollin e ka punë t'inza shpisë vetë. Po bati zënë, e ka vratë t'inza shpisë vetë a ju në në këtë dina. Vështë vlohë në ka vërra për asë jëtë mi, e kje nuk folet. Besë mire ka djoli jo zënër, se më vrojtë të djolin pa bigari hak. Va zemë, Halimi më tha, thuja zemët për gjithë da qështë dush këtë punë. Va zënër, nuk kem ma qëka e zlatën këtë më abet ma shumë. Va e pe besë të va zemë, va burë. Nuk ka besë. Asë në ditë. O zemë, nuk i asë i porë, asë i më romi që i ka vodjoni. Burat të kanë falën, bile i kalonë të pokëtë një javë ditë besë. U këpat i zemër, a i të po që po vasë është njërë. Po që farë besë, ata besë kanë, veç për anë a burit vetë. Po që atë i forë djoni të o zemë? Zemër djoni ka po mirë. Nuk ka besë. Ani burë, mu mundoj isë? Allah e që usopër në kajretin, e sholla pojët mirë. Isë pash për mi epizodi. Asem, ditën e mirë. Ditën e mirë, Zanel. E për këtë fatë punë, më sulja dhe më heqë me ardhë. Inshallah, bëhet mirë për dy portë, Asem. Inshallah. Qysh për babën këti ke marrë, me qua që të ma vetin, bes.
këtë dhau e la mjëdhe. Po e ka që halimi e që është të ashtë të ditë e ovjerë. Bob, më shkëm rënja, e a fole me lovis. E që vatu ti me bo ovjerë? Gjallë kërufësha, nuk e lopa e në tjerë gjallë kërën bo. Po nuk ba më ngutë ovjerë? Më ngutë ju, Bob, pas një foli ju. Po, që ovjerë e të bo më ngutë i parvarenë. Ti shkëm ka të në lejmërë dhe katunin, se nesër është borimi. Po, Bob, po shkoj me njerë. Quaj më sërëna. Mërëbo, Zënel? Ja, mërëbo, Alim. Po, mëjtë me mërë në ditë besë, për jazemi, o Zënel, e që po una? Valla, mërë, Alim, asë nuk dhejke me ira asaj punë, bile. Po, asë në ditë besë nuk të ra? Valla, ju, mërë, Alim. Nërështë të shkove që jazemi vetën, kisha më mëjtë me bëti shka, po ajë blerimi asë që dhejke me ikë saj punë. Me dalë në vend tyne, që besa shumë rënë e kanë. Ku që djoli em e vrati bekimin për e bo korgjë heqë. Valla mërë halen, që shë poshëm të azemi, shumë zërash me e lidhë krypë qaj punë. Po, po. Aj djolin halami dhe e ka. E ty besërën e që e besë. Po ashtë atet me qënë njëri me njëherë. Po dhëtë me la me koshuja një javë, ta shi me shkuapet. Valla mërë halim, që posh në zemë dhe blerimin, zara me më besa ta, po këqyrë gjojt i kanë tjetër, se unë s'kam që ka shkoj më për këtë punë. Qyrë më rëborë, nuk dhe në me shku. A të më nëllon që të gjendje që shtë që shina meta. Halim, nuk mëna me kryu punë të azemi. Asë një fjallë të amë nuk e merke. E s'mu i bëj kur gjojnë mu. Ho ty be, jem ka sa vetë malë. E nuk e më bërë dija s'ka me e mojtë. Vëllaj ti si rane ki bëllë. E ty halim, zotit një moftë e mu më mloji se u qova. Po i zbash për mirë për i zotit më rëburë. E shola bëhat mirë. E shola. Halim, nale shtë, ditën e mirë. Ditën e mirë, Zënel, e falimderit për ti e shumë. Ska përse, hajde me të mira. Hajde ditën e mirë. Po që ke Zënel e bob? Vëlloj Zënel e në qova dite a zemi thash nashta më në mërë me ditë bezë bre. Haj bob, po, njërin që e pas ke qu. Ku qu e taj? Pse mërë që ka Zënel e, pse mi s'mi qu? Paj, baba, i fajtori kryesor që bo kajtë kjo farë puna. Po, që ka jetë të folë mërë, që ka jetë të fjallë? Fajtori kryesor jetë ti, që ka faj Zënel i këtu? Paj, ka faj vëlloj, baba, se kajtë të punë për pari ka ba. Po, që farë pari është mërë, që ka jetë të thonë? Paj, niva, baba, falke vetë me vejti, fejke u bo mirë që kryu kjo farë pune, ndena i pari tash mu për jazajmit. O, Allah, hile, lejkë të lofe, hajde henë mrena, të kumë homës me dollë për dire shpisi ashtë. E ti e dollë. Po, në kështë abin e ditë vejse, po. Jo, Allahe, që shumë tha azemi, asme nuk pëdëke me një për këtë farë punë. Që është dinë me po thashe, po? Ha, bre, birë. Me ko që interesuash, ka që shumë ti, se kështë po këtë punë heqë. Po, hajte henë mrena, e më svalet këtë bashëm, se shpirtin ma ke pru me dollë, e të më më tranu më më qitë malë. Hajte henë mrena. Ecë, ecë, henë mrena, ecë. Thank you.
E mërë zënel, ku që i zotë e shkuve, ka tha pësit një janë. Ka ka konë në malkume, ka tha pësit një janë. Po kujti ka shku me anë që a i fardjole alimet e barktohën. Bob, nuk më i rrima si da kek, për djegja për një lahtë. Po ka dole për virë, se edhe me vradjallin e halimit, kur gjonë dritë nuk qesëm. Qysh në lahtë nërdhej, që ashtë ka me kolla gimi, se ma vratin e rësy në gëzimi me këmallën. Po i ri, ashtë aja gimi, e tybe nuk ka menungat. Bob, mos gabo me do besë me në e kanë, sa më bje me thy besën të anë, se nda kikin e porqit mëj, ka me nëzirë gjakën e vlaht. Jo, bre birë, nuk banë kështë, e asë nuk banë më gutë, ka dole. Asë ndryshe, Bob, nuk banë. Ma vrajtën vlohën para syve, pa i bo kur gjo. Që besa bekimi ko pika e djallit, s'ka dit kuj një fjallë keqe me a thonë. Kejt ka tunë, s'ka dit asë një fjallë keqe për to. Po, bre birë, vëllohet që është e ashtë. Bob, mos më mërzeti, se po dalë pak nga për ora, me largu mërzin se e mërzit ka qashën. A në vërëbirë, në dirë pak, veç amonit koftë, këshur ka për shkane që po banë. E Bob, mos në njën se e di që bëjë. Bekimin në shkaj, e tashtë kam veç ty. E me të boba ki di shka ty, qka bëjë në mërë, djallë jam. E di babë që shkej vlau, e me i dveqën. Po e ndër punë që anet pa kry, s'kem qarë pa i kry. Me hemen zotet, edhe ato kemi kry. Qashtu është babë. Po dule pakone, e në vanu në këthejna. Ane birë, ane, hajt dirë pak. O, Halil! Halil! O, Halim, o! O, Halil, cim! Edhe kësajde, bora? E, bora kërci. A mund të avdi, bora? Halil, cim, në vrena. Halil, halil. Marabo, cim! Maravanim. Po qka i ea si i ea? Qa me thovë rëgjim? Pashkur qysheq. Halim. Unë e di që t'ka thoni kader. E erdha pejshvije. Me t'po edhe me t'thonë ishalla e mrama me haj. Ty po shaj që orë më rëbur. Se menën e kom posë me ordojtë të ti. Po ty besë më isha me dalë. Pe dhe ti që shohë puna. Ka mirë me shku dhe të azemi, e mi tha në shtë amën në e falë. A më dhije një, unë i përgjishnja qysh dënaj. Halim, a nuk gjejtë e ti të kanë në qohë, po mua,
Vëllohet, bëllë i kom qënë. I kom qënë Zenelin, Sadikin, Veselin, po asë i dëmë një për këtë farkonaj. E po, besi që ka një për ata. Asë për mu, nuk besaj që kemi mujtë minëreqë mu. Po të ki pravoj këgja shumë në dëmë arejë se në të punë, e që besa ty të ka dhe hatrin më shumë a zemi, e në ashtatë nga në. Alem, e di që a i marko hatri, po edhe për që ta po më vjeran më shku, se e di edhe që shashtë puna. O gjim, unë e di që djali e më ka fajtë se o dole ka vra, a më vesh një dije, se ka vra pa dijen ten, e nuk o mirë me derë gjak më shumë këto, se nuk po fitojnë por gjo ason asa zemi. E më rallim, është shumë zërë me e binda zemin, me ta falë. Po asë nuk mundet me na falë më rëbur, bile me ditë besë me në dhamë? Unë kërë shkaj atë, rallim, ka më mundu me e bindë a zemin, me ta falë. Po edhe nëse nuk ta falë, bile ka më mundu me e nëzirë në ditë besë. Me që, besoj që asë njënë nësën e bindi, po unë do të mullonë. Po kryma që të punë më rëborti se ty bënë po kam ka mojë tjetër. Ani, halim, unë e po qohënë me njëherë, e po shkajta a zemi. Ani, përbor, ty po shajrë e njëra të rritë. E izën. Izë pas për me e pizru. Gjem, faleminerës për ti. Shalla më rama me hajë. I shalla. O, Azem! O, Azem! Hajde, Jim. A je nama që është hija? Pa qëka jetë e, si hija? Olaj nama, hajde i nama rama. Ajme. Po që e ki i punë të azem, me gajem. Po që a për të azem? Vëllohaj për më nuhë në vërë më mojtë i qyshë.
bënë i forë të burë, se e di, rane ki. Po, ku mos me pas rane gjë? Më vrojt e djallin, pa ja thonë asë një fjallë. Qa është në është të zemë? Po, në avëzumë më regjim që e veju më bekimin. E ty me nuk me ja bo një darësën të madhe, në o dështë me ja bo vërimin. Valla nuk pas kamaran më regjim. Më s'kofësha një kur të unë, o, azën. Se e di, që rënë e ki. Po, dohet më bojë fort, e me i kalu këtë mërzime. Se nuk bojët gjithë me mërzime. O, Gjim, halo e kam parasyve ftyre dhe vekimit. E qysh me hek mërzim? Azen, ti je edhe maj fort, se që paq. Po, unë e kom mordë, se më ka qunë halimit me orderit e ti. Halimi? Po, po, halimi. Ka qunë me jalirë krytë dhe që ishë kësaj pune. O, Gjim, në kemë që shja rjedhën kryu kësaj pune. Më ka qurë dhe njerës shumë para teje. Po, po, më ka kalëzo Halimi krejtë. Po, ma se ke ditë edhe pas ka kalëzo Halimi. Pse e që uja orë? Po, e zemë, në ljo pak. Se, duhet një Halimi krejtë dhe që ishë kësaj pune. Edhe nuk duhet me qurë më gatë. Po, Gjim, unë e di që shkjali edhe i krypë se pune. E për ta më nuk i qka me në orëton. Dhe fjallë të unë a i e kam preto, a zëmë burri. Nuk po di që shme të priti me fjallë tjera, e me të kalzu se s'kem që shkjali edhe i krypë se pune. Nuk po fitujmë kur gjanë, nëse ti dhe në vreta vetë. Bollu dhe e rëgjarë në të të u katonat, e duhet me e nonë gjakë morin më. Djali e më është jo mërdej, pe djali të Halimit. Pa ja thonë asë një fjallë, e për shka i e të ju fullë të këto. A një zemë, ma si së pëdojnë me avonë, edhe së pëdojnë me alinë krytë kësoj punë të ashtë. A bën me avonë në i ditë besë më burë? Asë një ditë besë. Hishë asë një ditë. Po besa nuk të karita, a zemë. Asë nuk likë, veç atë përësëm. I di këtu, sene, i di ju në ozim, po nuk ka besë njerë, asë një ditë. Ani izëm. Izëmi me e fizusti. Gjim, hajtë ditën e mirë, ditën e për këtë punë, më së shemë me ordas ti, se i këmë thonë edhe Zenelit edhe Sadikit. A zem, kjo është punë për ty, po edhe neve në bje i e keqe me bëndi qka. E më roma me hajrë, e kujtov, e regulloh këtë punë, se ma mirë është edhe për ty edhe për neve. Hajtë vetë mira. Hajtë. Thank you.
O, Bob, po qa ke baci gjem? O e kishtu Halimi me a fol qakun. E qa i thate? Po i thash se nuk kam gjak me fol. Edhe s'ka shka vje maj për kitë pun. Po jën ka tut na Bob tash edhe për blerimin, më s'pej bava kina i sen. E qa ka blerimi tash? Po, Bob, pesa Bob, hëjësën shpe. Po ka shkuaj tash, a heç nuk t'ka dzej ty që po shkaj di kaha? Po e valoj s'di jo, Bob, asë m'ka kalzu, asë ka thonë sen, asë heç di ku ashtë. O, Halimo! Halim! Halim, sa një bërë? Hajde gjem, e i bërë kur që i, a mund t'a bërë, hajde një bërë. Gjem, po që shi e më rëvur? Po e mirë, mirë. Po që ta zemi? Allah i mëralim, bëllë keqën priti, edhe bëllën unë e janë që shkova. Qysh për shane, pas tis paske mujt me nërejtë sen këtë farpone. Halim, a zemi e shumë i mërzitën për djallë, edhe as që dojke me hi për këtë farpone, heq. Pas një ditë besë të kujtë e me nëzirë më rëbora. Pas qëfar besë, pas nuk dojke me mi për këtë punë. Edhe më tha, mos hajde mo, për këtë farpunë e heqë. Po që ishme e bo më rëpur, e mos me leon e më dirë gjak ma shumë. O do është me i najtë gati herët djallit tënë, mos me e bo këtë punë. O ty i bejkon najtë gati bëllë, po nuk e di as ka ikja, as ka shkaj për shpijaj. Po nuk po di që ishme e bo ma zemën, se kjo punë në botash e nuk zhbohat ma. Po më qove si me zërë, se unë e dita, se ku s'kanë mujtë me kry punat atjerë, a sënë sënë kry. Po anë i përgjithë në më rëborë, që është dënaj? To, malë, pasoni, qka të dënë jepi? Besa edhe ka tonë në kofë nevoja që i kretë, veç më po ke farpunë e mje. Po pëse s'me dhe ishe ma herë këtë fjallë, hali? E tashë se me bo më rëborë. E tash, dohet me këshirë e me i të bu krejt burrat e katonit. E mu mënu me alirë krytë kësaj pune e mu smelion më derë gjak mo në të katona. Po në kon një reqin nuk e kom qo më rëgjim. Halim, nështa më të bu krejt burrat e katonit. Nështa mujna me bindi që isha zemin e me alirë krytë kësaj pune. Me e falë gjallë. Vëlloh e mërë burë, më shme kry që të farpune, ta kam bërsh për ton jetën. O, Halim. Me mujt me e kry, e më shmelo më derë gjak më në të uke tëna, se nuk jam mështë për gjallë jetën. Bosh hajtë e mërë burë. Vëlloh e mërë burë. Sot më unë është të jeti që ka bënë. Kena më mënu. Eqë, e më sënatë për që farpunë që po të thamë. Alde, më unë e statë mëjë, ka më mënu. Më burë a platonit me në reqë këtë punë. Mos me lo, më dherë gjakë, asë mos me dojë, mos me himë, më pushë, mes në jetë. Valo e bre, gjemë, bëllë mirë kështë e bo. Se në ka bëva kikje farpunë, pa pritë pa kujtu. Asë i kemë ditë që nga vjekështu. Kërkush se ka besu kështu. Po, na duhet më mënu se qka të vohet ma keq, është edhe ma keq. Pesa edhe katoni po bimë poshtë në këtë punë. Valo, që ashtë është, po faliminirës për te o gjimë, i shola nuk më bjeme të harru.
Haj. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Inshallah bëhet mirë. Enerat e rrytyje bash hajër. Faleminderit. E inshallah të bë gjithë ma burë dhe katonë dhe që shumë tha. E ja lidhë krikë kësaj punë dhe qyshë. Se vëllohë e vëllë rënda ka ka. Edhe a zemit edhe mu. Kur të keqe me tësë këna posë. Në kanë do pa pritë pa kujtu. E inshallah më roma në vjen me hajrë. Po të jemë të mi, nga një knej, herë gjemë asat për jazimit e na. Edhe a kishë mujtë me bënë e sen? Jo, kur që heqë, nuk përdeke me një për këtë farpun a zemi. A s'kishë mujtë asit ditë me nëzirë besa? Jo, brava Allahe, heqë, edhe kishë tonë, ma shumë hajde më për këtë farpunë. Valla, bo, bëllë keqë ka këmë punë. Pala hilje po zdibre, qka më ka jam njën qka shumë, për atë dë, ty i bëndë qam të i tu të asë një anët. Ala hilje shumë i brevirë, po qka jetë i funë, a je ka jetë i hitja jo? O Bob, në atërën e në këna kry, a disa njëri në këna që, e nuk në ka falë. Ske në qa me bëndë atë e të sënë këtë? O në i tharë gjemës, me të po katonën, e me këqyrë e me lidhë këtë dyqyrë kësë e pone. E që besa thash i përgjith nga qyrë dënaj, tu, malë, pasëni, e besa në kohët nevoja dhe katonin me qukrej. Po, lahile, po, qëka e paska e banë këshë bre bobë, po, qysh me jo këtu, ke malë, me shuk katonin e. Allah e më rëbirë, ma mirë është në atë tukë, e malë, e pasëni, e me shuk katonin krej, se me dirë gjakate. Uele e bobë, se tybe nuk janë që dhejë në gjakata. Pa ku për dhe brej birë të jajen asë janë. Pa leja lahile se më tranove, më s'fol ma shumë. Uele e bobë, se me ko që i bojnë e sen, kishin bodit ashtë. Po vish kanë qefë që tu me nga zhagit, thunë, mos të menu në qenat ligë, se tybe nuk janë që bojnë sen apë mu. A për ti marë vetën që kejtë e full. A e di që ke bo, heqë a jo. Ti po më do këtë nuk i e ka të në që ke bo. Uele e bobë ata e ka nisë. Mu pas në ollë qysh këmë ka të zu, isha në ollë edhe, nuk ishor punë dhe që të heqë. Po qysh marat aja ka njësë, jesh ku e ke vratë djonin pa të po kur që heqë. Po, e ka drejtë, një qëtë vete ljupin një merë. Qëfar drejtë e ke posë të me dojnë një vratë, që të ka bo? Uele bobe këmë ka të zu, krejtë, juve këmë ka të zu të parve qëtu, s'kini morë vesh ju, ta shtila ka të sëllsh, fojtë të ju pëbjen. Po i s'kena posë me morë vesh të heqë. Se s'ke posë drejti, se konë nëmën e drejtësi i s'kërkon heqë. Për që i këtë huj e shku ke vro njëre. Vesë edhe një dje. Nga kështin në gjak, pa kur që heqë. E kjo është gjak i ronë.
I thash edhe vllahut më herët, bab, po tham edhe ty. Se nëse vje puna mi vrana e kanë ata mu më vrajnë, nuk e mu të njove. E mre mirë. Por zotën, atërëm një për doke që vja. Po ata halet pomën e djolit që kanë kry. E ty po pëshet të një të. Dije mirë. Se ata ka drejt me të vratë ty, mu, a fatë mirën. Qëllën të shuhin. Ti nuk e hi veç vetëm dhe do. Po në kështi dy shpi e bjerë. E nuk i e ka të asë vetë që ke bërë. Po, mos i ka bova kina i sen vlovë, cërboa kësha me e halon nuk e. Po, s'pe di bre bika, pas ka shkuva që ka bova me toma. Veç po dalë po këshyri, bro. Ka dhe me dole, bo? Po, me dole me këshyri, ku me e the bre bira ka, ki e shka bova. Ma da, ma veç dole, pa, me për ora, me për katon që s'ka të bova ma heret. O, vlom. Nuk u rani që jetohet vesh në përkaton të nditën, po ka zësha ki njët me bo. Po fërë mirë, ka ke edhe shka i të i dosht me bo. Bob, të nditën e ndonë e për ora, ashtë mos për delagimi, e ndo pritën e me në tjerë gjokën e vlaftë. Po atë këmë thonë që mos për bo për gjokë pa e ditën e. Po Bob, s'kem që a fulli më për të punë, pa e në tjerë gjokën e vlaftë, nuk e la. Po birë, Halimi e këshua dhe gjemë nësëtë, për me apoj. O Bob, këtë ka të unë dretë e qenë, se këna njerë me apoj. Po përbirë me vro, mujna me vro, edhe me dërgjakë, po kur që s'fitoj? A Bob, ta pas ka mush me e në gjema e apoj gjakë në agimit, ha? Jo përbirë, nuk ma ka mush mund me e në gjema, po t'kam veç ty. E së përdu me të boba ki diçka. O vlo, po mire ko boba, se me të boba ki diçka edhe ty qa bojmë na. Bob, mutër, më se keni gollin tanë, se di for mirë që janë të bo. E gjak i vloft, kur nuk folet. Bob, mutër, më se keni gollin tanë, se më kur gjallu ku boba ki, edhe di for mirë që janë të bo. E gjak i vloft, kur nuk folet.